Lidhja e dikurshme në Grande Fratello në Itali Heidi Boacit me njërin nga banorët vazhdon ta përndjek atë edhe në formatin e njëjtë, vetëm në Shqipëri. Ishi dashuri i saj u bë i gjallë përmes rrjeteve sociale duke lënë mesazhe për Heidin, gjë që nuk u prit aq mirë nga vet Heidi dhe një nga banorët. Heidi Boaci ka qenë në qendër të fomentjes së rrjeteve sociale këtë javë, por siç duket, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në Itali. Fillimisht gjatë pjesëmarrjes së saj në reality show në Itali në vitin e kaluar, Heidi ishte në lidhje brenda shtëpisë me Massimiliano Varese, një tjetër banor. Ndërsa kjo afërsi pati bërë që babai i saj të reagonte drejt për drejt gjatë spektaklit, duke i treguar se është i pakënaqur me lidhjen e saj. Më pas, erdhi momenti që Heidi përfundoi qëndrimin e saj në programin italian. Heidi vazhdoi eksperiencën e saj televizive në Big Brother VIP 3 në Shqipëri. Në këtë reality show, situatat interesante dhe të tensionuara nuk munguan. Këtë javë, njën nga momentet mbase më të sikletshme për Heidin, ishte kur me Eritoni pyeti për deklaratat e Massimilianos që kjo i fundit pretendonte për klasje me Heidin brenda shtëpisë e Big Brother. Heidi hezitoj të jap detaje, duke thënë se nuk mund të flasë për shkak se janë gjëra ligjore. Si pasaj, ky konflikt zgjati edhe pasi ajo doli nga Grande Fratello, duke përfshirë zënga dhe debate që shkuan në ofendime. Meritoni insistoi për të zbuluar natyrën e problemit, duke e pyetur direkt për problemet ligjore, të cilat sipas Heidit lidhen me televizionin italian dhe formatin e tyre. Për këtë, sipas saj, nuk mundi të jap më shumë detaje. Romeo Veshaj, tani i dashuri i Heidit, i kërkoi Meritoni të ndalet me pyetjet e tij. Ndërko, Drini Zeqo, iftuar në një emision në Shqipëri, bëri një analizë të lojës së Heidi dhe kritikoja atë brenda shtëpisë. Ai tha se Heidi përfitoi shumë nga lidhja dashurisë me Romeon, duke i dhënë një avantazh të madh në lojë. Drini theksoi se Heidi ka ruajtur gjuhën shqipe, edhe pse është rritur në Itali dhe kjo e bën atë të dallueshme. Megjithatë, ai theksoi se personazhi i saj nuk është i pafajshëm sa duket. Drini pretendon se Heidi fshej anët e erta pas buzëqeshjes dhe nuk e tregon gjithmonë të vërtetën. Me që Heidi ka kohë të gjatë që është bërë një nga banorët më të diskutuara në rrjetet sociale, edhe për ishtë të dashurin e saj, Massimilianon, duke se po ka interesim të madhë në Shqipëri. Këtë më së miri e të shmonë statistika që del të jetë më i kërkuar se Heidi në Lezhë.